295.000 euro do shitet kjo objekti, kjo vila, shikoni pak, kjo vila ndodhet në Arapa i Durrës, e cila kjo ka 500 metra katror tokë truall dhe ka 778 metra katror çdo gjë me dokumenta. Pra, në mënyrën se si e ka organizu arkitekti të vilën, këtu ka garazh, këtu është shkalla e një personi, edhe këtu është shkalla 2 personi. Pra, është organizuar për 2 motra, 2 vëllezër, ose kundërta për 2 baçanekër. Në rast se ti apo miku jot, doni shtëpi me pamje nga deti, sepse këtu jemi me pamje nga deti, ne jemi në Arapa i Durrës, shesim gjithë këtë pronën 295.000 euro. Dhe, mos harroni, e kemi çdo gjë me dokumenta, na shkruani në WhatsApp për detaje më të hollësishme se si tu doj gjysmë ditë me bërë reklam. Tregojmë pak pamjen doktor Gjoni. E ku je doktor Gjoni, ku je? O doktor Afrimi, po do shitet kjo. Me pamje nga anijet, me pamje nga Italia. Jemi rreth 700 metra mbrapa Baskuqit. Në kodër Arapa, e? Maksimumi 1 kilometër e gjys nga rotonda Plepave. Tropikalin në Plepa. Në Plepa, po, fiks. Ej, çuna, investimi juaj është i sigurt sepse këtu i bin me 390 euro metri katror. Ju shifni 3 kate këtu, për këtu janë 4 kate. Ka gjysë kati këti nga mbrapa. Po këtu ka 10 dhoma. Nga këto 5 janë banueshme, 5 tjera duhen rregulluar nga brenda. Pa ne po qesh. Ju shifni 3 kate, për këtu janë 4 kate. Është magjika ti katër. Ja kemi këte poshtë, 3 kate gjysë. E mbuluar me çati, gjithë kjo shtëpi, lumë kush e blen, ta gëzoj ata që e blen që kanë lek. Investorit sigurt. Respekte. Videon e plot në WhatsApp. Me respekt Afrim Hasan dhe John Margu. Ciao.